të salbas, që me sigurin a njimi dhe nga tekse, kemi hapu një seri shumë të bukur me personalitete shqiptare që quen seria më quen. Për shumë, dhe i tani, kemi bërë disa votime, më quen Tereza, pra është fjala pronon Tereza, më quen Alipash të Pelena, se ju do të njimi si, si personaje më vëllë kriten, më quen Skëdërbeu, më quen, se Skëdërbeu në di, më quen Gjafize Kepo, është regjizorja e parë shqiptare. Gjithsesi, ne sot jemi mbedhur për të përuruar librin që sa po ka dalë, librin për një nga kërtare më të njohura, më të famshme shqiptare nga Qezena, që në atë kohë kur të ishin kufi të hapur, ajo do ishte e famshme një lloj si Dua Lipa, një lloj si Dua Lipa, si Rita Ora. Si Gjoni, edhe si Noizi. Edhe si Noizi. Edhe si Finemi. Jo, jo, nga që po flisnim për të utarë, të vajtë. Tani, këtu ju me keni fati që të takoni dhe Mikaela Mingër, një zonje ndërruar që është muzikologë. Shiko, po, sepse, dëgjo, nuk janë të mirënjohur vetëm ata që shohin në ekran. Ta edhe, mund t'jen edhe prindërit tuaj, varet se çfarë profesori bën. Edhe unë ashtu mendoj. Që jo vetëm ata që dalin në televizor janë të famshëm. Ka plot njerëz që bëjnë punë shumë të mirë. Tani, ju, me prindërit tuaj, gjyshërit e ka pas stidhën Vaçezetën. Kur shkoni në shtëpi, do t'i pyes. Dhe ata me mirë do tonë, o, oh, është nga këntarët më të mirë. Dakor? Tani, do dëgjoj Eta muzikologi, Mikaela Mingër, të thotë 2-3 fjalë për këto këngëtarë. Më vjen shumë mirë që po e prezantoj këtë libër bashkë me gjithë ju. Unë e di që sot ka shumë emra dhe shumë këngë të bukura që ju e dëgjoni, kemi të mendë disa. Ndërkohë që Vaçe Fema i përket një kohë të shkuar, por ajo ka qenë shumë i njohur dhe ka kënduar gjithashtu këngë të ndryshme. Nga këngë për fëmijë, ka një këngë shumë të bukur për gjyshën dhe la vjen, që ja kështu nësaj, që këngë të tjera të cilat janë bërë hite, për shumë në shtëpinë tonë, që ka qenë edhe këngë edhe një film shumë i bukur, dhe gjithashtu ajo ka qenë një idhull për shumë të rinj, të dikurshëm, ata që thot mund të jenë prindrit ose gjyshën e tuaj. E vetë një gjë që ajo e tregon edhe këtu tek këtë libri, thot që tani këtu ka shumë muzika shqiptare, ka shumë emra, ka shumë fytyra, muzika hip-hop, më thua ti disa muzika hip-hop. Më thua disa loje. Popullore. Nërpo që atëherë, ishte muzika e lehtë. Dhe Vaçe Fema këndon dhe mitë gjitha këngët e muzikës së lehtë. A dhe asë gjëroni këngët të vashë të zishë në brezit të lanishë? Shumë pytje bukur, bravo. Që të tani i brezit apë shumë gjendë me të uaj. Po, po. Unë do t'ja u sugjeroja shumë. Do shtapë në momentin e parë mund të mos duke të përshtatshme për brezin e tanishëm apo për moshën tuaj, por duke për kujdes se çfarë thot këngët, se si këngëtarja performon apo interpreton, mendoj se do t'i pëlqeni dhe do të kuptoni se si një kohë të caktuar kënga ka qenë në Shqipëri. Shiko, për shembull, Vaçe Zela ka një këngë, sa ju ra në klasë, tregoja pak, më zuri lemza. O, bo, po, po, dhe mësimi nuk e kisha mësuar. Kjo është një këngë. Profesori hyri mësim, për një qasës në ratika, ku da i thiri e mëndim. Ka në një kuriozitet që ne nuk e dim për Vaçe Zela. Po, Vaçe Zela. Ka shumë kuriozitete, për shembull, që fëmijë ajo kishte shumë talent për të kënduar dhe u bë shumë e famshme në qytetin e vet të Lushnjës. Dhe kur erdhi këtu për të konkuruar në liceun artistik, nuk evitoi konkursin, sepse në lice merrnin përgjithsisht këngëtare që do të këndonin opera, pra këngëtare që quheshin këngëtare lirike. Edhe ajo u mërzit shumë për këtë arsye. Por, gradualisht, nësoj kitarën dhe filloj të këndon dhe në ambjente të ndryshme, e vuri edhe si njerëzit e përqenit,
dhe kështu filloi të bëhej e fashme. Kjo tregon që jo gjithmonë pengesat që na dalin përpara duhet të na zgjidhin edhe të na demotivojnë, por përkundrazi mund të shërbejnë si një arsye për të luftuar më fort për të qenë vetvete edhe për të bërë ai që dëshirojnë. Si gjithë nga të qënë për informacione me gjitha kryesisht nga rëfimet e vajzës të vetë, ju pas nga disa libra që janë shkruar për të, ka shkruar në Gjatagolli që ka qënë studiues, ka qënë edhe Miki Veti, ka shkruar Bioneta Librashti që ka qënë në shoqe e Veta, dhe gjithashtu në përmjet rëfimeve të njerëzve që kanë punuar me Vaçëzelën. Dhe bashkë u bëmë të gjitha.